Xhemi Shehu ndahet nga bashkëshorti. Moderatorja tregon si qendron e vërteta. Moderatorja shumë e dashur nga publiku shqiptar, Xhemi Shehu ka qenë gjithmonë shumë rezervuar për sa I përket jetës së saj private. Mirë po së fundmi, ajo ka bërë një përjashtim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje ka folur edhe për jetën e saj private. Xhemi sqaroi se nuk është ndarë nga bashkëshorti siç po përflitej, por ka bërë thjesht një batut kur është referuar vetes se ish gruaja e visit. Ka qenë një batut, nuk jam ndarë, pavarësisht se nuk I kam unazat I heq her pas here, kur dua të lye duart me krem në darkë dhe haroj t'i vendos. Unazat janë thjesht aksesor, ka thënë ajo. Më tej moderatorja foli edhe për prindërimin duke treguar marrëdhënien me dy djemtë të saj.